siç ndodhurën dom në një vit para zgjedhor, disa kantiere ndërtimi rrugësh janë hapur në mënyrë të bushme gjatë javëve të fundit, ndërsa qeveria është angazhuar në një fushat në të cilën reklamon rrugë dhe ura në ndërtim. Por të dhunat e buxhetit të shtetit, të publikuar në faqen zyrtare të parlamentit, sugjeron se pjesa më e madhe e fondeve të kërkuara për këto projekte të nisura janë lënë për të financuar pas vitit 2027. Gjë që do të thotë, shqiptarët duhet të presin edhe për shumë e shumë vite përpara se të shohin punën realisht të përfunduar. E para është unaza e Tiranës, një numër i lartë publikimesh, një numër i lartë zyrtarësh publik përfshir ministrin e infrastrukturës Berinda Balluku, publikuan gjatë javëve të fundit video propagandistike mbi një urë që po ndërtohet mbi lumin e Tiranës dhe që është pjesë e unazës së Tiranës. Punimet për unazën e Tiranës kanë nisur që prej vitit 2010, 15 vite më vonë, më shumë se gjysma nuk është përfunduar ende. Pra lotet 67 duke sikur nuk do të përfundojnë kurrë pasi për këto 61% e financimit ja lëm pas vitit 2027. Autostrada Tiranë-Durrës. Zgjerimi i kësaj autostrade me një korsi shtesë në secilën anë është projekti tjetër që ka nisur me fanfara, por që nëse shikohet plani financimit, do të duhen shumë e shumë vite durim përpara se të bëhet realitet. Sipas prej buxhetit, ky investim do të shkojë 12.5 miliard lekë, por është vetëm faza e parë dhe faza e dytë, të cilët nisen nga Tirana dhe pritet të mbarojë nëse nuk do të ketë vënësa deri në vitin 2027, ndërsa faza e tretë, e katërt dhe e pestë do të nisë në vitin 2027 dhe do të përfundojë në një kohë të përcaktuar diku pas vitit 2027. Korridori 8. Segmenti nga dalja e qytetit të Elbasanit për në Qafthan ka filluar së kaq të punohet për të ndërtuar. Kostoja totale e projektit e vlerësuar aktualisht është 22 miliard lekë. Nga këto 9 miliard lekë mbeten për të paguar pas vitit 2027. Qeveria ka plan të ndërtojë dhe një segment të ri nga Elbasani në lekaj të Kavajës me kosto 18 miliard lekë. Ky segment planifikohet të përfundojë në vitin 2027 nëse nuk do të ketë vënesa. Perspektiva e largët për bypasset. Qyteti Elbasanit është thyer aktualisht në pikën ndoshta më të ngarkuar të transportit rrugor në Shqipëri për shkak se qyteti disponon vetëm një unazë, por jo një bypass. Projekti për një bypass është i konceptuar, por punimet për të pritën të vijojë prej vitit 2028. Konkretisht, sipas dokumentit të Ministrisë së Financave për Investime Publike, për të segment nuk është gjetur ende një financues i huaj, ndërsa kostoja e përgjithshme e planifikuar është 22.3 miliard lekë. Pra me pa fjalë, rrugët janë në rrugëve.